prindrit e Mirelës si pranuan një dhëndër si ty, ose si vërët i ata për vete, se kjo është e bukur. Se pas taj ata, pa tjetër që atë u lumturuan më bërë. Unë prezentova më përpara me familjen Mirelën, kurse fejesën pasaj prindrit e kësaj morën vesh shumë më vonë, pas dy vjetësh. Po Mirela, familje sa vëllezër e motra ka nusja? Ka një vla, janë motra vla. Është nga familje Mingave, kurse e jema është mbesa e Pandeli Cales. Pandeliu ka sjell flamurin me të 28 nëndorit 1912, kur ka ardhur me Ismail Qemalin, kanë ardhur nga Rumania në Austri dhe ministri i jashtëm në Balpac, në ministrinë e jashtme të Austro-Hungarisë, kur e përcollën nga Trieste se Ismail Qemalin, i dhan flamurin. Edhe i thaui, më keni dhan një flamur, tha, po s'kam shkop ku ta mbaj. Edhe i mori ministri i jashtëm pushkën, se po e përcillnin me ndër armë, me ushtar. Ja mori pushkën me bajonet të ngritur, tha, bajonetat tona, tha, janë shkopi flamurit shqiptari, tha. Pra ndaj shko dhe ngrije. Dhe ky e mori dhe ja dha Pandeliut që e kishte ngjitur, që ishte student në Rumani, edhe shoqërovi, dhe ky e mori dhe e futi në gjoks. Dhe ajo që thuhet që flamurin e ka bërë Marigo Pozoja, që është nga fshati Oçisht, nga është origjina e vjerit tim, edhe janë kushurin të largë dhe me Marigo Pozën, është Marigoja e ka qëndisur në vitin e parë flamurin. Nuk ka qenë më 28 në ndorë 12, ka qenë më 13, sepse flamuri vitit 1912, nga që ndodhen këto luftrat me këta Agji Shamilin, e mori Lefnosi. Dhe ka mundësi që flamuri shqiptar që këta nuk e gjenë, ndodhet e ka marë Margaret Hasluk, që ka qenë e dashura e Lefnosit, dhe një agjente e fshete e MI6-it që kishte një lokal në Elbasan, dhe gjatë luftës dytë botërore, ajo iku në Selanik dhe punoj në konsulatën britanike, punon të, do me thënë, gjatë kosë luft për shërbimet sekrete. Dhe kjo është një sugjerim që ja u japun këtyre historianëve dhe shtetit shqiptar që nuk e kanë flamurin e datës 28 nëndorë, 1912, që mund të jetë në Skoci në familjen e Margaret Hasluk. Duhet dhe pa konspiracion në galerisë e Fred Sako, dhe është Fred Sako.